10-1 minutë. Një gjë është e sigurt dashur miq, që çfarë do të ndodhi në jetë e hëna vjen me procesin sportiv. Ja ku jemi për Monday Soccer, fiton Skënderbeu lojën e Partizani dhe për gjëra të tjera të jashtëzakonshme që kanë ndodhur në fundjavë, jo vetëm në futboll. Osmani direkt nga stadiumi. Sa erdha këtu ishit gjithë mërzitur, se di pse i kaq mërzitur. Duhet të qeshni. Tutsi nga Pallati i Sportit. Ke shumë gabim, jemi shumë të lumtur. Jo, nuk. Çunsika. Ato kupat. Çunsika. Ça kupton? Që i fiton Skënderbeu dhe kupën e Shqipërisë dhe kampionatin. Jan kupat e Partizanit, janë vërteta. Osmani vetëm fitore keni marrë. Akoma s'ke kupë. Mendova se po më jep vajza direkt këtu në emision. Jo, absolutisht, nuk e meritoni, nuk e meritoni. Pse nuk e meritoni Tutsi? Ka një të tërë që vetëm blej ndeshje. Më vjen keq për transparencën, por Partizani luan shumë pastër. Po ti je sulur afër gëzimit, edhe gëzimi po ta pyesësh për vlorë, ta shpjegon këtë të vlorës për kupë. Tutsi replik shpejt. Po flas me ty dhe jo me gëzimin. Po ta me gëzimin, jo nuk e pyes. Dgjoj Osmani sot i kanë futur Tutsi dhe Osmani dashur miq, kampion e voleybollit Partizani, besoj nifti gjithë kampionen ton dhe Osmani kanë ardhur këtu për debatin e asaj që ndodhi në stadium. Sinemati mi mbroma, Rediumi mi mbroma. Çfarë ndeshje pa Sinemati? Ndeshje veçantë fare. Pse? Skënderbeu luti për të mos afituar dhe e fitoi. Partizani luti për fituar dhe humbi. Redi Jupi. Ishte një ndeshje në cilën që një pjesë e parë deri diku e kënaqshme. Por pjesë e dytë ishte, do të thënë, ra ritmin në mesatar. Në fund fare pasaj gjykuesi ai fituesi dhe nuk gjykohet, sepse çar. Ndeshjet e mëkohet fitohen në futboll. Duhet edhe cilësia brenda, nganjëherë edhe durimi po themi. Pastaj është vërtet ajo që thotë Zimi që Skënderbeu nuk është se e kërkoi, oqi dorë nga pritja dhe erdhën të gjitha, erdhën tre pikë. Erdhi tre pikëshi. Gerti Muka, trajneri i Internacionalit, e kemi sot studio profesor, ti si e pe këtë ndeshje? Si gjithmonë, sa që kanë ndeshje të veçanta dhe të forta, gjithmonë 0-0, 1-0, do doja më shumë ekipe më të hapura dhe të kërkohet goli pak më shumë nga dy palët. Kënaqen dhe tifozët. Me këtë Akademinë e Rediubit keni luajtur njëherë, si keni dalë? Gjithmonë njëra ata janë. Njëra ata janë. Ka ekip ka më të fortë Akademia Internacionalit në mosha. Përveç ekipit tënd të parë që drejton ti dhe këtë e di. Po jesi si mirë janë të gjithë, njësoj janë. S'ka një moshë që kemë të fortë. Ka një mbiemër që do e kemi në të ardhmen e gjë, jo. Nuk e di. Shpejtësh akoma. Kemi një mikes të veçantë. Ish fiks fare, goca jon, gja e cila vjen na viziton. Po, më kishte marrë shumë malli faktikisht, se procesi ka qenë dashuria ime madhe që kur punoja në Top Channel. Po, dhe ne për ty dhe na ke munguar, Lione, po dhe tifozve, na thynë një fjali, që ka ndodhë këtë dy vjetë e fundit me ty? Me mua, unë po flasë për disa projekte, po ende s'kam asgjë konkrete, kam baruar shkollën, masterin, po formohem. Je bërë financiere, je bërë kemi në... Jo, akoma jo, akoma jo në profesion. Po në ndryshim, në ndryshim kështu interesant, se këtu janë gjithë qunat që ndjekin, tu edhe i këpërata. Për të pjesë nuk flasë, e ditë shumë mirë. No comment, dhe jështë asë njerë, po katëreja, po në thënë është single, kështu që shkruani për të. Kush nga ka këtë pa prezentuar? Njeri u kryesor, Tan Hoxha dashur miq, vjen me një ide originale. Vetting në futboll. Që do të thotë vetting futbol, zotë Hoxha? Në fakt, jemi gjitha ndi në kone e reformave. Janë reforma të cilat në javën si kusht për të integruar në bashkimin Europian. Qartë. Dhe për të qenë në të njëtën ritëm edhe në futbol, pra për të integruar në UEFA, si gjithë kamendat të tjere të bashkimin Europian, duhet bëjmë vetting. Në fakt, mirë do të ishe vetting, po unë jam për radikalizim. Unë them që duhet të ketë pushkatim sportiv e duhet të fillojnë nga lartë, jo nga poshtë. Pra, nuk do të fillojnë nga rangjet e ulta, si për shembull po e bën policia e shtetit, por duhet të nisim nga lartë. Ndryshe, nuk kemi shpëtim. Ndryshe, pastaj do t'ja lëmë në dorë ose Byrosë Kombëtare të Hetimit, kur të krijohet, ose SPAK-ut, dhe të ndodhi ajo që ndodhi pastaj, besoj kujtohemi me FBI-n që shkoi arrestoi gjithë kryesinë e FIFA-s, ose ne shoh red zeza në horizon. Procesi sugjeron të nisi hetimi nga pasuria e Lorenz Jeminit. Tre pyetje nga Gzim Xhermati. Vendose vete sigurisht ke vetingu dhe ai zotëria do hetohet. Tre pyetje që do bëj Gzim Xhermati. E fillove direkt nga poshta, po fillove, u sa thash nga lart, i fillove te i fundit. Ai është niveli më i lartë, po. Ai ka vënë dhomën. Po tregoj ty çfarë nisi që për ndryshim. Ai është pika fundore, më ke qenë pika fundore, më ke qenë gëzimi. Me dhëmbët është keq kuptuar, sepse ti i than që të fillosh këtë procesi duhen dhëmb. Ai kujtoi, ai se kujtoi se duhen ndrur dhëmbët. Po pra, se kapi metaforën tonë, ka kashimit. Pastaj kam përshtypjen që ai me vetimin del pak i larë, është puna tyre që japin dorëheqjen, sepse ai në momentin që futet këtë procesi nga arbitrat, kam përshtypjen që psoni vet autolarja. Po ka një shtëpi aty që gjilazit e justifikon. Ai s'ka shpjegim gjithë larzit. Vetting do të kesh edhe ai që s'e ka plotësuar formularin, se ke patur edhe prejgjën këtu.
Se i pjesa atyre gjyqtarëve që i kishe frikën e vetingu, nuk e morën fare formularin, po i kap hetimi dhe aty. Me, a ju largua, kështu që... Kështu që nuk i shpëto dhe aji, mos më ndo se i shpëto. Sinemati, jesi? Vetëm ka një gjë, dhe më thënë, nga banë e jash me Lenci. Kër e shikoja që zdo i avë, dhe më thënë, përmisohet nga veshja, dhe thoja që aji, avash, avash, po delë më mirë se Manushi. Ta shi për kuptoj që aji ka kalu dhe redi jupin. Aaaa, kjo është batuta. Pytja e tretë. Kom petishën. Nuk jam pytja. Dhe gjo, e disi është punë, tiki kujdes, sepse je bërë personaj, fashion, mode, dhe ka dhe probleme tjera me ty, që dhe i flasim gjatë emisionit. Qa kështë për thëmë, si kalu jave ote? Mirë, jave ime apo jave arbitrë? Jave jote, jave jote, si personaj. Jave ime kalon shumë mirë. Po, me gjukimin që kemi pas të jave? Mirë, jo kështë. Ka pasur edhe të ndeshja sot disa momente, ka pasur në Laç disa momente që duhen veçuar, por si fundi kampionatit që është... Qa note i vëllojtë kësaj të arbitrit të Partizanit? Notë arbitrare, apo notë këshu, se ne kemi notë atyre... Filok në notë atyre, e qa është kjo notë atyre? 8, notë atyre. Po arbitrare? Notë janë 8.4, është 8.5 maksimumi edhe zbretë për staj përpor. I qa i vësot? 8.3. Jo, e bajti që ndërim, se o të manushë, arbitri. Për parë, pashë një arbitri që sa të gjonin, që shaj federata, stop, mëse niste lojnë, niste taksativë për atë. Kam vetëm këta veting, duhet këtë edhe për gazetarët, apo jo? Të gjithë i kam, mos kujtoti se si kam gazetarë. O e legend, që kemi gazetarë? Kjema jo, po i kap, s'kam gjema jo, s'kam asë i gjë, po... Duhet këtë apo jo, pyeta, duhet këtë apo jo? Mua më kap se kam u thua shpesh me Skënderbeu. Me thonë të drejtë. Jo, me qanë se marit të dhe, më falë. Jo, më falë. Da, nëse më kemë një të përpërisë e këtë plasë të balë. Jemi përbalë edhe më ke thënë live, ndeshen që ke qenë të Sportingu. Qa më ke thënë për arbitrin? Jemi burra të dy. Arbitrin Maltez më burri ndeshë. Po, qa më ke thënë? A, që më ke thënë? Thuaj e këtyre... Se baj më dhani, pa më kujtoj e, se kujtoj e. Pa kujtoj e. A thej që më ka ardhur keq vetëm për lojtarët, se u talë arbitri me ju? Penaltia e dytë. Se e para, ishë? Penaltia e dytë, që ishe një metrë gjysë më jatë. Se ti thua tani... Mos temi një historinë. Prit, se jemi shumë, është dëshmintar vetej. Nga ka takuar gjithë lojtarëve. Jemi duke forë për deshe një këndeshe. 5-1. 5-1, një nga deshjet e përfolur a kena portit. Manush, shumitës dhe ndeshjet nga lujta ta kam qenë ata, më brënda jash. E di që ke utuar, po... Ma shpegon do të kjo 5-1, si është historia që tot Osmani, 5-1. Jo, ta tregojt vërtetën. Po e pëtha pra arbitri u mori qafë, thaj. Filoj i herë të jemi, filoj e emisioni. Jo, filoj e të shi, thua e emisioni. Thua më kap dhe tingë në filoj, po ke qenë një nga taj që nga ka ardhur në vonë. Thash më kap dhe mua më lafë. Gjo, gjo, ke ardhur para gjithë lojtarëve dhe nga ke mështetë. Një nga kriteret e vetingut është udhëthimet jashtetit. Mua në fakt udhëthimet, që unë kam vetëm udhëthimet sportive, unë kam meskë në Beo. Jo më kemë bërë, kam bërë e imbe kusë këtë dinarë. Ka shanse dali ekip tjetë, kush do dali? E, pra, të po them, pra, për 20 vjetë, do thojmë, kemi me rastë. Kush me këzimi Rusia, partizanë, kush do dali, kush ekip tjetë? Tu të shakë që për të thënë të luë. Urojmë që dali në jebë, për 20 vjetë. Ne kemi 70 deshje, urojmë. Ke ardhur me neve 80 erë jashtë, s'ke lëmë vënd pavajtë. 80 erë, jo më burë, po... Po 60. Po që keqe me, na je këtë keqe të njësë. Po jo me jo, po them punve tingu të ashtë i t'i kapit gjithë. Po pritë më burë se s'filojmë tani. Po prej, filojmë tjetërë. Shiko, aje do t'a galojnë ve ting të ekipët, jo të presidentë. Nga ekipi Korqës. Lekë të madhë kishim pas këto. Duhet njësi ve tingu nga ekipi Korqës. Se? Po t'i ush të dhe legun e madhë e kemi fituar se jemi futur dyre në grupet Europa Ligës. Kemi shitur 6-7 letarë. Mos t'i hymë sela t'yre, se pasaj dalin shumë gjëra. Po futu ma sel. Të shkrit gjithë ekipi, më vjen keq. Pse? Në kampion me ke ekip ke dalë, më falë, se s'ke... Me Partizanin. Me Partizanin. Po, e ta kam i natin se ratë të Partizanin. Ke drejt, se gjithmonë kush është tifozi Partizanin. Dijon, këtë të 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 t Se pas ndeshjes në Vlorë... Se mbajtë e fjallë, përpërim Kabos. Përpërim Kabos, po. Edhe këzimin dhe ju kam bërë nga i shalë nga këtoj që mba në presorit, se unë edhe zdi t'jo dhe mirë, është me stemën e Skënderbeut, po kur gjithë në presorit dhe asje. Kujke, ne e redi dhe ajamë. Se duhet anisnim... Duhet anisnim... A, fular, që të gjithë në presorit. Duhet anisnim deshjen... Duhet anisnim ambicionin, duhet anisnim direkt për kupën e Shqipëris.
Keni folur jo si rini, rini qetë. Se po kupin Shqipërisë më burr. Po ta kini... Partizani sot. Do flasim tani për kupën e Shqipërisë. Duhet të flasim gzimi. Je mini tha kur kam arbitruar kam dhënë vetë verdha. Sepse më tha të para. Vetëm për kupën mos fol. Ne para respektoj. Ça tha? Më tha para emisionit. Në mi fol për kampionat. Ashtu si folën ti tha që puthet Skënderbeu me Vlorën tha, e peçi bëm tha apo e kishe me teknik tha për t'ia ver për ta psuar flamurtarin. Si u përgjigjeti? Them drejtën. Ai sot që ka dalur dhe ka fituar, po. Unë e ndjej vetëm në gabim sepse nuk e gjeta. Qartë. Dhe them që gabova sepse e paragjykova ndeshjen. Dhe mund të jetë në pazar i prishur, po s'ka rëndësi, po jo tani. Kjo është gabim edhe. Tash do të themi gjë. Po nuk ka shans. Tash do të themi gjë. Manush, secili ka mendimin e tij. Unë do të them. Po si më ka ndodhur gjithë kjo, është dënuar një vit. Pritën dënohen prapë. Si s'doli njëri të kërkoj falje publike për Skënderbeun. Kan marrë gjithë përgatitjen e botës. Kan marrë ato që meritojnë, që kanë gjetur ekipin. Falem, më fal. Nëse nuk doli njëri, nuk doli njëri. Po nuk doli njëri, valla, nuk doli njëri. Do themi ne, sepse keni hapur një opinion që Partizani nuk e do, sepse ata ju spionuan UEFA. Ka gazetar që nuk e duan, sepse nuk e duan se jeni zbukuruar shumë. Pse i ftisni, pse gënjeni njerëzit shumë? Më thurit vërtetën, deri ku ka shkuar kjo punë? Sepse edhe UEFA thoni është armika jo, nuk thot një fjalë kundra sistemit, thot ai. Nuk kemi thënë UEFA. Kundra dukës, nuk thoni llafe. Kur s'na duan Shqipëri, kam thënë. Pse nuk e duan Shqipëri? I pari, theti që Osman. Kemi për marrëveshje me Vlorën. Osman, të ta shpjegoj themi gjë. Neve nuk kemi tre pikë larg. Edi si është Kupa e Shqipërisë, është vendi më i përshtatshëm për të bërë marrëveshje dhe marrëveshjet kanë qenë nëpërkëmb. Po le të jetë më zotëri ne jemi shumë nervëu më të çfarë. Në çdo ndeshje, çdo ndeshje fillon të flitet lart e poshtë. Osman, vetëm ka një gjë, nuk e di sepse e ke marrë sot, domethënë kanë porositur që ti. Jo, mos nuk më porosit. Unë jam mision armik. Juve jeni vlerësuar për çka keni pasur të mirë. Ke procesi, keni marrë kritika vetëm në ndeshjet që keni qenë me vese, që keni tradhuar moralin e lojës. Nuk është se nuk ju kanë dashur gjithmonë. Pandaj mos thuaj, edhe me llafin e parë që au gzua që raf Partizani dhe ta fashë. Jo, ai ishte të mërzitur, ai ishte të mërzitur. Nuk ishim të mërzitur, asnjë. Po ishin gjithë më të mërzitur këtu. Të rraf. Po ishin të mërzitur. Bilas të rraf, nuk ishin të mërzitur me Dinamon i falës. Po ju pse ishin? Osman, ta thash sinqerisht që kur morën 4 gola Partizani me Kuksin, të tregovon ty, i pash duke mbjellur pem me bashkin Partizanin. Tash i thash prapë që ka kanë rast prapë që të mbjellin pemë mas kësaj që ka ndodhur, sepse u munduan, doni të reflektonin dhe Skënderbeu me dy raste fiton ndeshjen. Po pra, e tham. Dhe kjo që tham, ka dhe një qësi që duhet ta marrin sot, që prapë është qësi e një ekipit mirë që fiton dhe kur është në ditë keqe. Qartë. Osmani, para se të hymë në diskutimet, një gjë jam i detyruar ta them. Procesi sportiv, ta dish mirë ti dhe gjithë korçarët, nuk është tifoz me asnjë skuadër të kampionat shqiptar. Është tifozë e futbollit shqiptar dhe sa herë është folur për lojën e bukur të Skënderbeut, 1-2 dhe gjithë asnjë se ka muar se ka vënë. Kur ka pas momente, unë të besoj, po Vetingu kur bëhet mos dilni keq kam. Po mirë po Vetingu, le ta. Vetingu thënë, mos ju kap që dilni keq. Manush, po erdhi Vetingu kur procesi, e disa shmiqtë tuaj shokët tuaj të medias ikën. E disa bëhet media shqiptare, ai do menaxher, ai do dallaverexhi, ai do kështu, e disa gazetarë. Po folim ikin, me emra, pse disa ndiken, s'ka nevojë për emra. Po disa është disa, shumë gjatë. Ti ke në obor, i ke kollaj. Folim ku diun ku ka. I ke kollaj, ditë shumë mirë. I ke gjithë ata që rinë pranë federatës, i ke kollaj fare. Folim me emra. Po le tani mos ta tregoj emrin. Bëhet me tingull. Japim procesit etikën dhe nivelin që i takon. Osmani je i ftuar nderi, po mos ta prish darkën. Jo, mos ja u prish, unë thash pse jeni të mërzitur, unë erdha e gëzuar, thash po ka. Asi është i mërzitur, ishi gjithë mërzitur. Ishi ato lagra nga mendja. Jemi serioz, mos jeni të mërzitur. Jemi ekip. Jo, thash për Edi, Edi është me Dinamo, po Edi është i mërzitur. Ti je më seriozisht. Me që dolën Portugalli duhet të qeshim. Ecim me kronikën. Tu ke çfarë për të thënë? Po e lejtë të gëzoj me momentin e ti. Si? Po e lejtë të gëzoj me momentin e ti. Osmani, të tani, mesajin që ke marrë direkt letëzoje, se në qofë se tani ti ndaj me shëqor. Me shëqor, me shëqor. Me gëzimin e kanë, jam më të qonë. Qa të thonë? Qa të thonë për gëzimin? A, shpejt letëzoje, s'kemi ko. Tu e gëzimit, se qa më thotë? Tu e gëzimit, thotë. Po qa thua gëzimit për hëmë? Ke një përshëndetje nga zemra, thotë nga ujqërit e dëborës. Po la ta ket. Kemi problemin e ushit. E permision ai, mbërson Osmani. Mbërson ai. Do të ishte prap deri për Partizanin. Shohim, dëgjom, Redit, më fal pak para kronikës. Shumë pak golin se shumë interesante se si pson Partizani golin tonë. Gjan fal, po këta e ke parë sikur Osmani këtu. I përshëndes edhe unë ushit të dëborës. Patjetër, patjetër. Jemi ke goli i Skënderbeut. Minuta e 93. 94 gati. Ta shohim se si vjen aksioni sepse me të vërtetë ishte një ndeshje që u duket sikur po ishte 0-0, shumë njerëz e humbën golin, se është bërë minuta 94 e lanë edhe ne që po shihnim kronikën, shkuam me shpejt për përgatitje materialet e emisionit dhe vjen një gol, goditje për Partizanin dhe sa e rëndë është kjo pastaj për Partizanin e curin e mteshme. Jupi. Po, dëgjoj, kishin çik gjashmëri me ndeshjen e dieshme.
po themi, mënyrës e si mbaroi, Juventus-Napoli. E ke fjallën për ndeshjën e di, kur... O pra, po tani neve, se... ata kanë atë ndeshjën madhe, ne kemi këtë ndeshjën madhe. Oke, okay, pra thua ndeshjën e Juventusit që të asërëm njerës. Do të ndeshjën mbaroi me i gol në fund fare të Napoli, si që të Kolibali, si që bërë dhe në fund tani, sure. Bruno Dita. Në që se Napoli nuk është shënuar të golin, diskutimet të këshin që Napoli bëri pak për të fituar ndeshjën, po themi, nuk bëri aq sa duhet. Do të thonë, duhet këshim sulmuar pak më tepër, ishte pak monoton në mënyrën se si luante, pra po me të njëjtat zgjidhje. Goli shëron dhe goli edhe pse janë edhe forcën e golit. Edhe pse bën një futboll shumë të mirë, por është një futboll i cili nganjëherë kthehet në shterë, po themi, ja. Dhe ai gol pasaj e ktheu në një fitore të madhe që u riap kampionatet etj. Dhe ky gol, do të thonë, i dha ngjyra, po themi, i dha ngjyra Skënderbeu, sepse Skënderbeu në këtë ndeshje ishte pa ngjyrë, domosht siç ka qenë në shumicën e ndeshjeve të fundit. Po pra, nuk, përveç ndeshjeve të kupës, po themi, ndeshje po flas për ndeshjet e kampionatit. I kanë çik entuziazëm. Për këto ka shumë motive, sepse dënimi mund të ketë influencën e saj, se nuk është pak një shok psikologjik, domethënë edhe për lojtarët, për stafin, por edhe për gjithë ambientin. Po edhe diferenca me pikë, diferenca e madhe, do nuk të bën që të futesh me një motivim më të lartë. Po themi sepse Partizani kishte ndeshjen e jetës kur Skënderbeu, do thonë me një barazim, me një fitore në ndeshjen tjetër ishte kampion i shpallur, po themi. Megjithatë, unë kam thënë më parë që edhe në javët e kaluara që Skënderbeu nuk është se na entuziazmon me mënyrën se si po luan, dhe sot mund duket edhe pak konfuze në zgjedhjet që kishin bërë, për shembull. Për shembull Imaga që luante përpara në vinë e parë të sulmit. Nga gjithë mesëshorët e Skënderbeut, nga gjithë mesëshorët që ishin, nga tre mesëshorët, madje edhe Osmani mund ta bëjë sulmuesin më mirë se Imaga, për mendimin tim personal. Pra, një lojtar i nxjerrë atje përpara i cili nuk i jepte asgjë ekipit, po themi, as thellësi, as pik pasimi, pra asgjë, nxirrte atë nga loja vetë, do të thënë, ai madje sa u fut në mesfush, filloi të ambientohej, po themi, filloi të hynte pak në lojë, por në atë moment dhe u ndrua pastaj. Pra, mu duk pak pa vend zgjedhjet që ishin bërë. Për shkak ai djalë i ri Krasniqi nuk është se bëri mirë shumë, po themi, po të paktën është sulmues roli, që i cili ditë kërkoi top në tregje vertikalisht, të krijojë hapësirën për ta marrë dikush tjetër etj. Ndrimi Gavat. Pra mu duk pak në një konfuzion, megjithatë është një gjë, është një fakt që në disa momente për shkakun, të shkëputura, kur donin bënin atë Skënderbeun që kemi parë, po themi, deri në janar, në shkurt të tjerë. Kur do ka po të 5 minutë. Pra është ai momenti dhe në atë moment zvogloi shumë Partizani. Pra Partizani i pjesës parë, i cili me dëshirë, madje edhe me ide, domethënë edhe kur gjunse çfarë, madje edhe me një kondicion fizik të kënaqshëm, domethënë, arriti të shfaqet të ishte pozitiv në lojë. Në momentin që Skënderbeu, ato pak minuta që bënte Skënderbeu, domethënë, zvogloi për një herë dhe kjo tregon diferencën e madhe që ka Skënderbeu. Po, Osmani, ne kemi pak Skënderbeu. Ky perceptim që kemi për Skënderbeun nga Seburon, si mendon ti? Edhe kjo pozicionin i magës, në që fëse ka pas një tim nga daje. Sot ishim pak edhe me mungesat, mund temë nga mungon të si James edhe Alice Ohe, sulmuesi kryesor, dhe normalisht e nisëm me Vilën, po ishim përgatitur që në rase nuk do ecë të mirë Vila, do kalon të një maga, duke pare dhe trupin e ti shtatë lartë, që në ndimon të me dojë top dvonuar të nëzirë të pa nga mbrojtja. Me gjitha të, neve jemi futur si çdo ndeshje për ta fituar të ndeshje, po ekipi Partizanit e tha dhe Redi që e kishte ndeshjen e ti, duhet ta fitonte me patjetër. E dinim që ata do jepnin maksimumin, po gjithmonë fiton më i miri. Edhe po më i miri dashje pa dashje. Ka një ndryshim Osmani tek Skënderbeu, ka një lloj shkreje sportive, le të themi, mbas ngjarjeve të UEFA-s. E kemi bërë kështu, presidenti Takja nuk vjen më tani, i kemi thënë ne lojtarët e kemi si ters, se marrim më fare dashi në përndeshje, se duam stadion. Vjen Arlindi, Gjesin s'po e fusin fare në port, po rri atje në bankin, edhe profesori Liri tashi është qik vështirësi, ka frikë mos e lem si punë e presidentit e Takës, mos i lem të dy, të rinë atje, se por i zëndës presidenti Arlindi dhe Urges Shej në bankin. Qa do thotë kjo? Do thotë që ne... Që jeni ajtë të sigur të programet e shqiptarëse? Po të sigur, tashi, po mos jemi ne të sigur të imaginojmë me këto pikë që kemi edhe me... Edhe një pikë duhet fakt për ta mbyllur e isërën e kampionatë. Me qa kemi dhe në futbolin shqiptarë, me ndoj që për neve do jetë më katë. Ka një gjë, për Skënderbeu, u mendoj që nga të sezonet e fundit, kjo nuk është, kjo ka qenë
ka sezonet jo të mira në sezonet që ka bërë, domethënë, ëh. Pavarësisht se kanë diferencë shumë madhe me të tjerët. Dhe Paminës pati rival këtë kampionat për këtë sezon. Po them sezoni që ne kemi ta marrë nga shtatori deri tani. Ne kaluar, thua për kampionat. Kampionat. Kampionat ne me gjitha ekipet që jemi përballur i kemi mundur. Po pra ja, s'e mbarova edhe të vërtetë. Si në lojë edhe në rezultat. Është viti i parë në cilën Skënderbeu nuk gjen, po themi, një rival i cili të jetë aty afër me pikë. Nëse në çdo vit ka qenë një Partizani, një Kuksi, apo diçka çfarë, këtë vit ka një mesatarizim, po themi, Kuksi u shfaqur tani që ka ardhur pa kul, po themi që ka filluar të tregoj diçka. Skuadrat e tjera nuk janë ngritur nivel dhe domethënë kanë pasur pauza shumë të mëdha. Pra, dhe duke mos bërë një kampionat shumë të mirë, keni 14 pikë diferencë me tjerët. Tani ore nuk është. Kemë 14 pikët ne se kemi bërë duke qenë këta dobët, i kemi bërë ne tani. Po nuk është fa jon, nuk është ka ekip, nuk është i kampionat. Nuk është fa jon se s'ka ekip Kuksi për të qenë më mirë, po s'ka më që ka si pikët ke Skënderbeu. Redi do thotë ke loja se ke pikët. Osman ai ka loja, mfal tani. Ai keni parë ndeshjet në Europa League. Tani un po them nga shtatori tek i bën në grup. Më duhet një ndeshje që neve kemi hyrë inferior. Jo, patjetër. Ndaj gjithë ekipet që vlen logjika, vlen në Europa League që është shumë të mirë. Gati të gjitha ndeshjet e Europa League. Po them, në kampionat, nëse në vitet e kaluara Skënderbeu ka, do të thon, teknikisht, do të thon, ka qenë, po themi, risi e një kampionati i cili, do të thon, them drejtën ka ardhur duke u përmirësuar në rivalitet midis skuadrave. Këtë vit nuk ka pasur rivalitetin sepse skuadrat e tjera kanë munguar, Partizani që munguar i madh. Kuksi ka shumë pikë minus në ato se çfarë duhet ishte. Këtë vit e lëvizë sipas skuadrës anti-Skënderbeut. Po këtu cili është faji Skënderbeut këtu? Jo, s'është faji. Sot Skënderbeu ndesh me një ekip që të paktën për histori nuk i bëri një gol në katër ndeshje Partizani Skënderbeut. Jo, s'ka faji. Diferenca ishte 21 pikë. Domethënë, është situatë reale, nuk ka ndodhur ndonjëherë që këto dyja të jenë me diferencë kaq të madhe shkojnë 24. Manush. Domethënë, unë do të thoj këtë që profesori Ilir Daj, se ja thash me shaka për punën e Gjesit, se mërzitet me tërmand. Po profesori të presi një minutë. Është batutlli. Nuk e di, po Gastino ja thua. Po privilegjon shumë Osmanin, a? Apo se një herë na. Flet Osmani e dëgjojmë kur flasim ne, Osmani lidhet në telefon me centralin. Osmani një herë na vjen, po ki çik respekt. Jo, po një herë që vjen tash. Jo, jo se ka ardhur. Ka ardhur Osmani, nuk ka stile, i kisha rroba. Ka ndonjëri derë në shkollë, nuk kisha ne rroba civile. Si ka. Edhe thash po vi kështu. Si është vi? Syt, po t'ia shikosh zimit, nuk shikon mirë. Okej, arriti të karita bëj dushin apo shpëdier? Shifë çik. Jo, dush kam bërë. Jo, mirë. Atë, me që u ngrohën motorët. Hoxha, profesor, do na jepni mundësinë ta freskojmë edhe një herë me kronikën çka ka ndodhur pas këtu me diskutimet? Ti e di. Kronika e Glendin Elbanit. E ndeshjes pas këtu me diskutimet. Mungesën e derbit të vërtet të kryeqytetit, Partizani Skënderbeu është padyshim ndeshja më e ndezur e kampionatit në këto vite. Por nëse Skënderbeu ka dominuar gjatë gjithë kampionatit kundështarët, sot ka fituar ndeshjen më të çuditshme të këtij sezoni, duke treguar se edhe fati ndihmon më të fortin. Ilir Daja shfaqet me mungesa të rëndësishme në sulm për këtë ndeshje, ndërsa Dalipi nis me Çanin në stol dhe Abdurraimin në vijën e parë. Në tribunë ndodhet edhe ai që të gjithë thonë se do të jetë trajneri i ardhshëm i Partizanit, kroati Mario Tokić. Ish trajneri Lokomotivës së Zagrebit. Partizani është i pafat që në fillim. Me 20 sekondat e para dëmtohet Cardozo, duke prishur planin e atë kryeqytetasve që detyrohet edhe në fush Bardhin. Pjesa e parë është dominimi i Partizanit. Nuk ka patur asnjë kundërshtar për të detyruar Skënderbeun të jetë kaq në vështirësi sa në të gjithë 45 minutat e para të bëj vetëm një goditje nga jashtëzone në portën Alban Hoxhës. Mungesat e Sowe dhe James ndjen shumë në fush, ajsa skuadra nuk arrin dot të dalë përpara. Partizani krijon ai shumë sa që do të meritonte të mbyllte pjesën e parë në avantazh. Asani dhe Abdurraimi janë të papërmbajtshëm, janë rrezik konstant në portën e Teqes. Skënderbeu në vështirësi arrin gjithsesi ta ruaj portën e tij, edhe për merit të portierit i sakt në ndërhyrjet e tij. Në pjesën e dytë situata është më e ekuilibruar. Partizani nuk është më i njëjti i pjesës së parë. Skënderbeu ndërkohë mbrohet më mirë. Dalipi provon me Çanin dhe Malën për t'i dhënë përsëri ekipit ritmin e pjesës së parë, por ndrimin e dur e bën Ilir Daja me ditën që bëhet njeriu i ndeshjes. Mundësinë më të mirë për të shënuar Partizani e ka në minutën e 85 me një goditje me kokë të Abdurraimit, por topi shkoi mbi travers, që nga ky moment loja ndryshon në favorin e Skënderbeut, i cili zgjohet atëherë kur duhej. Në fillim rrezikon me Lilajn pas një krosimi në zonë të Muzakës dhe pastaj me dy goditje dënimi kërcënojnë zonën,
deri në momentin përfundimtar, kur Dita me një goditje jashtë zone shënon golin e ndeshjes. Kemi bërë po thyse gati 50 ndeshje aq sa bëjnë dhe ekipet elitare në Europë. Në një moment mendon që ashtu siç kundërshtari po e kontrollonte lojën, të shkosh edhe drejt barazimit. Na vjen mirë që fituam edhe këtë përballje sepse tashmë jemi 99% kampionët e vendit dhe por nuk duhet ulim ritmin për të vazhduar me këtë temp edhe në ndeshjet e mbetura për të shkuar pastaj edhe tek finalja e Kupës së Republikës sepse në fund fare ky ekip ai qytet e meriton këtë vit të dyja trofet, kështu që ne do luftojmë maksimum për t'i bërë tona të dyja. Ajo mungesa e mprehtësisë pra finalizimit, duke ditur që shpërdoruam disa raste, na penalizoi. Tu duhet përmend edhe një ndrim të detyrueshëm, të cilin unë vujta skuadra e vujti në pjesën e dytë sepse unë bëra një ndrim të detyrueshëm, doli nga loja e Lukas dhe aktivizova Bardhin. Si po rjedhoj në pjesën e dytë, unë nuk kisha shumë karta për të përdorur. Megjithatë ne tentuam, por pati një rënë në pjesën e dytë. Gjithsesi në gjithë kohës, edhe në pjesën e dytë, megjithëse nuk kishim freskinë në pjesën e parë, tentuam ta fitonim ndeshjen, edhe në minuta të shtesë tentuam të luanim, por në një faull në minutat e fundit morëm një gol, duke qenë se Skënderbeu erdhi pa pretendime me pak lojtar në zonë dhe shfrytëzoi një top të dytë, të cilët ne kemi punuar, por si duket fati ishte në anën e tyre. Nuk kam dashur asnjëherë që të, duke qenë se jam në një skuadër legjendare, që të jemi padukshëm, por duhet lejë gjurmë. Dhe ajo që unë kam transmetuar edhe tek lojtarët, që këto mesazhe të gazetave, të medjave, së rrjetet sociale nuk i bëjnë mirë skuadrës tonë, duke qenë gjithkohës nën kërcënimin e presionit të dikujt tjetër. Nëse nuk do jemi për të ardhmen, do mvi keq sepse kam shumë plane në kokë, kam jo shumë, por kam aq shumë sa që ajo që thatë ju është drejtë, që nuk i tregoj dot vlerët e mia në kaq pak kohë. Partizani mbetet në vendin e katërt në renditje, ndërsa Skënderbeu afron zyrtarizimin e titullit. Fundjavën e ardhshme do të luajë me Kuksin në Korçë dhe barazimi ose fitoria mjafton për ta kthyer në fest të kampionat të dominuar me shumë merit dhe me pak fat. Interesant, Hoxha, dhe fakti rikthimit tifozve. Kur shohim ndeshje me tifoz është i kënaqemi pa mas në kampionatin shqiptar. Ti ke direkt nga stadiumi. Në fakt një nga dëmet më të mëdha që ka psuar, domethënë kampionati shqiptar i viteve të fundit është që ka rënë tifozët në stadium. Dhe dëmi më i madh i këtij sezoni është pasaj që mungoi dhe derbi Partizani Tirana, që ishte vetëm një ndeshje që prezencë madhe në stadium. Megjithatë, me që kemi Osmanin para se të uroj suksese për kampionatin, dhe uroj që për herë të parë ta marrin dhe kupën, se gjithmonë aty te kupa nuk e di çfarë ndodh aty, domethënë, po u dridhen kamët. Atë ndeshje me Dinamo Zagrebit që u kualifikuan tek 0-0 si vjet, stadiumi Elbasan Arena ka qenë në rrafsh, ka qenë si ndeshjet e këmbëtarës dhe pa diskutim që mbi 70% njerëzve që kanë stadium aty nuk ishin korçar. Ishin shqiptarë, ishin dashamirë Skënderbeu. Pra Skënderbeun dhe dënimin e Skënderbeut po heq pjesën time sepse unë jam dashamirë si Skënderbeut, e kam ndjekur si brenda si jashtë. Kur Skënderbeu është Europë i gjithë Skënderbeut ora se. Dhe absolutisht po, por unë shoh këtë pjesën e Skënderbeut edhe po mundohem, domethënë që ta përjetoj edhe sukseset e fundit që po mësim, edhe trofeun që u kthye që e meritonte. Edhe trofeun që ja hoqën vjet, pa drejtësisht, dhe ai xhesi që ka bërë Hamdi Sali do ngelet për mua. Më shumë do mbahet më shumë ai xhesi sa kampionati vet. Si goditja e Zidane ndaj Materazzit, ti do të kuptosh. E ke kuptoha... fjalën për xhesin e grisjes karton. Sigurisht. Ai është një akt, domethënë është një akt sublim që më bëj futbollist, aq më tepër ai merr vlerë kur e bën Hamdi Sali. Parë në këtë prizëm unë e shoh që ajo që ndodh Skënderbeu, dhe Skënderbeu është vend në epiqendër për mua, për shkak se gjithë sistemi nuk ka reaguar. Dhe tek ai raporti i UEFA-s ka një fjali që për mua është decisive. Aty thuhet që asnjë nga autoritetet shqiptare, duke përfshirë federatën apo agjencitë e tjera zbatimit ligjit, policia, prokuroria, nuk u treguan serioze me informacionet që erdhën në vimësi në Shqipëri. Ne këtu kemi folur disa herë për çfarë mund të kishin bërë më shumë. Sepse ne mund ta kishim bërë Skënderbeu më shumë. Ne nuk reaguam asnjëherë. Po them Skënderbeu po bëhet kokë turku për gjithë sistemin. Si mund bëj? Atëherë, nëse kujton në 2009 në Evropë, në UEFA pati një hetim për 7 ndeshje të Europa Ligës, nëse kujton. Po.
Asu. Dhe në këto 7 ndeshje, 3 ishin ndeshje të skuadrës shqiptare. 2 ishin Vllaznia me Rapidin e Vienës, dhe 3-ta ishte Tirana me Alesundin. Pra, nga 7 ndeshje, 3 ishim ne. A ndodhi gjë në atë kohë? Absolutisht asnjë gjë. Kishim mirë që në origjinë do. Asnjë gjë. Pastaj nuk po them ndeshjet, nëse ti do të gjesh pamjet e ndeshjes Olympiakos Besa Kavajës 6-1, unë po them dhe ata aktorët e portokallisë, domethënë Salcano që del me atë drumbaja, furra e bukës përballë, po ta imitoj nuk e bën dot aq bukur sa ka dalë në ndeshje. Domethënë është shikosh sa golin e bën një gol Enzo Maresca aty që çaptë mund çka ka ndodhur. Pra, ata na kanë sjell vazhdimisht në raporte. Ne nuk reaguam. Dhe kur erdhi dënimi i parë për Skënderbeu, kur doli lajmi i parë për që Skënderbeu po dënohet, më kujtohet fare mirë që skuadrat e tjera rivalit Skënderbeut po gëzohen për fërkonin duart. Si tani e mbaj mend dhe u kam thënë që shiko, mos harroni, ka dy çështje të tjera në Austri dhe ato janë çështje penale, nuk janë çështje as etike as disiplinore. Nëse kujtoni, Kuksit i kanë shkuar në dhomë në hotel dhe u kanë marrë celular dhe i kanë shoqëruar në rajonin e policisë për ndeshjet miqësore pas bulektorit. Nuk rezultoi gjë. Ata nuk ta japin përgjigjen sot, Manush. Ata punojnë. U duk sikur s'ka rezultuar gjë. Ata mbledhin provat, Manush. Ti do të dëgjosh krismën e kësaj pune kur të mbyllin hetimet ata. Tjetër, ke rastin e ETU të Spona Austri. U shkuan dhe u morën telefonat në hotel. Pra skuadra shqiptare. Çfarë ndodh? Ti ke skuadra shqiptare që deklarojnë te tatimet atje rrogat futbollistëve nga 220.000 deri në 300.000 lekë vjetra dhe bëjnë 2 javë ose 3 javë fazë brigaditore në Austri. Nuk e kupton ç'a bëjmë ne dhe ne duam që ata të mbyllin sy dhe të hanë sapunin për djathtë dhe duke parë gjithë këtë gjë, ata gjetën simboli jon. Kush është simboli i këtyre i kësaj dekade, sepse po bëhet një dekadë nga 2010-2011 që Skënderbeu mori kampionatin e parë deri sot. Atëherë ne pi qendër vu Skënderbeu. Pse u vu Skënderbeu? Sepse Skënderbeu ka qenë kampioni i gjatë gjithë kësaj kohe, ka qenë pjesëmarrës në Kupën e Evropës. Ne të gjithë e dim pak a shumë se çfarë ndodhte me skuadrat tona. Duat nuk e harroj shprehen në lojtarëve të Kuksit vitin e parë që kaluan tre ture dhe shkuan në play-off. Nuk më harrohet, ka qenë lojtari, po ja them emrin, lojtari Dinamos, në atë kohë shkoi te, ka qenë edhe Skënderbeu ka luajtur, në atë kohë ishte Kuksi, tash çajni duke bën mua, si ka mundësi që po fitoni njëra mas tjetër, me eliminu Flora Tallin, Sarajevon, Metalurg Donjec, 17-0 ka qenë kornet në Sarajevo. Kaloi Kuksi. Por çeni duke bëj tash. Është problemi i Shqipërisë, që ne nuk besojmë. Ne nuk besojmë edhe kur fiton një ekip. Ne nuk ishim mësuar tha të luanim drejt më burrë, se na thoshin gjithmonë na portën këtë. Po luajmë drejt më dhe vetë po çuditemi që çka është më kollaj. Çka më mirë të luash drejt dhe fitosh. Kështu si po thoni ju, edhe ka një lloj drejte pjesa e mbrojtjes së Skënderbeut sepse ka një revansh Manush. Me qëllim të futbollit shqiptar. Manush. Vi tek pika e Skënderbeut. Nuk jam dakord kështu që përmendën emra ekipit që ka vajtur. Osmani ti je dakord. Telefonat, jo. Kamaroj. Ku do të dalë? Ata kanë marrë si historia, jo mos ti hapin. Na marrin edhe këtu telefonat. E rëndësishme është a ka prova, s'ka prova. S'ka prova, s'ka gjë. Të të tregoj diçka, Redi është futbollist edhe ka qenë para me. Neve kur luanim ndeshje miqësore në Maqedoni, ne hynim në fush, po flas me fëmijët. Ne hynim në fush të rrahur, se kishim frikë. Ndeshje miqësore me Maqedoninë luanim ne, kishim frikë. E ke dhe mukën. Se ishim vetëm shqiptarë. Këtë raur e ki fjallën për rezultatin. Për rezultat më ishim të raur, se të shikoni Maqedoninë, shikoni Maqedoninë, kush është Maqedonia. Kjo që po flasë unë është tjetër gjë me atë që po thoj ti. Jo, e ke shumë gabim, e ke shumë gabim. Kjo që po them unë është tjetër gjë. Pra, unë në qofë se unë vija me ju dhe shikoja, do më thënë, e vrisja më një muaj, dy muaj, që si do bëjmë punën, si do bëjmë kohën, që ti me Skënderbeun, ta shof atje, ta shof, do më thënë, si do ta kaloj, loja që bënde Skënderbeun për më ishe me mirë dhe se komtarës, unë të skuadrën dhe gjithë Skënderbeun dhe komtarë. Pra, ishte dhe me mirë se komtarë. Po, kur ju arritet në këtë kulë, në të nivel futboli, sa të them në ndeshin e Bernës, në ndeshin e fundit e juaj në Evropa, për jo, në fund, tabela elektronika në zori 8400 tifozë, nga ta 6000 ishin shqiptarë. Dhe ju kishit 5 mungesa, 6 mungesa, dhe deri në fund keni qenë duke marrë rezultat pozitiv. Apo jo? Pra, ti kishe në kryeqytetin e Zvicrës, kishe më shumë se 2/3 në stadiumin kishe shqiptar. Si ka mundësi ti e Skënderbeu në fund fundit, një skuadër e një qyteti në Shqipëri, siç është Korça, që ti 6000 nuk i ken stadium Korç, i kishe në Bernë. Pra, ti u bëre simbol për të gjithë. Por, cila ishte, pse them unë që u vut ju në epiqendër? Pse? Ju vut ju në epiqendër dhe gabimi për mua i Skënderbeut është ky. Skënderbeu nuk duhet të shikojë fajtorët dhe për mua bën shumë gabim nëse ai identifikon fajtorët tek skuadrat rivale apo thjesht e mediat apo thjesht e keqdashësit. Ata të UEFA-s nuk janë kaq dritshkurtër për mua.
Po ku do ti shohin? Ata duhet si duhet bëjmë në këtë meselek? Na ndihmon. Ata duhet ta shohin për mua fajtori dhe problemi është sistemi dhe është ajo strukturë që kur kanë filluar ndeshjet e para të, ne kemi folur për ndeshje të toleruara, i hapën portë, domethënë, ndeshje një klub favorizon një klub tjetër sepse zonte dila kategoria, për shkak aleance, për shkak politike, ku diun. Po nuk kemi thënë ndeshje të trukuara për shkaqje sepse po luajnë në komanditë e basave. Që kur ka filluar kjo histori? Nëse kujton, ndeshja e parë ka qenë Vllaznia Dandi, FC Dandi, jo Dandi United, 0-2 që ka dalë në Shkodër. Atëherë komandia më e madhe në botë e base, Will Hill, sapo është vënë basti 20.000 pound, që ndeshja del 2-2 për Dandin, FC Dandi luante për herë të parë në Kupën e Evropës. Po. Ëh, sa është vënë ai basti bllokoi më herë dhe nxori jashtë sistemit. Pra, ne kishim në përqendër gjatë gjithë kësaj kohe ndërtuam një strukturë, ajo struktura atje në krye që kishte gjithmonë koka e saj ishte Duka, dhe është Duka dhe për fat keq për mua do të jetë Duka për shumë kohë. Çfarë ndodhi? Ndodhi që ne dinim kush do dilte kampion, vjet nuk donin që Skënderbeu dilte kampion. A e fitoi Skënderbeu ndeshjen në Kukës? Për mua e fitoi edhe me nën lojtar, tregoi se kush ishte Skënderbeu vjet. S'donin që vjet t'ia jepni kampionatin Skënderbeu. Letisin në traktë. Në rregull, nuk donin që vjet t'ia jepni Skënderbeu. Dhe ai arbitri që bëri atë masakër, jo vetëm që nuk u ndëshkua, por ka qenë gjithë verën Kupat e Evropës, duke përfaqësuar arbitrat shqiptar. Iku kjo. Tjetra, caktoi kush do merrte pjesë në Kupat e Evropës. Ne e dim kush dilte në finalen e Kupës së Republikës dhe e dinim çfarë bënin arbitrat, e mbani mend çka i ka ndodhur Ballçit në finalen e Kupës? Po si? Si e kanë fluturuar? Tjetër, e dinim kush del në kategoria? Pak a shumë e dim se kush del. Shikoni çfarë po ndodh. Okej. Okay. Pra, e kam shumë qartë analizën tuaj. Marr gjithë këtë një moment. Pra, e bëm çdo gjë me vonesë. Nga 2016 e kthej, nuk ka më Algjërishe dhe nuk akuzohet për Skënderbeu. Kur do kthehet? Kur do ndryshoj historia? Se tani ne nuk kam tolerime, po për turkime s'flitet më. Domethënë, jemi bërë koshent që të gjithë që ka pas këtë problem futbolli shqiptar dhe duket sikur është lënë të paktën këto turkimeve ose s'po na vijnë më informacione. Problemi kur është kthesa? Kur bëhet kthesa? Problemi që... Manush është që tu identifikua thjesht sikur Skënderbeu ishte e keqja, është e kundërta. Skënderbeu e keq. Skënderbeu është një nga hallkat e ingranazhit. Kaq, kaq. Po pse na sulmuan ke pika jonë më e mirë? Pse na sulmuan ke pika? Po ku do të sulmonte ai? Ai të solli raporte dhe tha, ndeshjet e kampionatit shqiptar trukohen. Çfarë masash kemi marrë ne këtu? Ë, të këtij ingranazhit që përcaktonte kush del jo këtu në Shqipëri që bënte gjithë këtë. UEFA bën pjesë. UEFA ka nis 54 ndeshje dhe nuk të thotë. UEFA doli hapur fare që do të thonë ndeshjen në Serbi që bëri gaft të madhe fare që doli që ishte kundra. Dhe tani heton me dy standarde Skënderbeu, a thu Skënderbeu lozi me vetë në vetë 11-11, edhe ekipet e tjera si për cilë fare, asme e mas me gjë. Shiko, në parim që këtë drejtë... Dhe ka cilë 900 faqe për Skënderbeu, dhe asi faqe për ata që ka lujtë Skënderbeu. Ka një problem shumë të thjesht. Në botë, sa duhet ekipet që mund të kapër, kesh albitër. Nga ekipet bët njëra dhe drejtë Skënderbeu. Ti ke pranuar të kesh albitër. Albitri jo... Skënderbeu sepse i ka ardhra Skënderbeu. Po mirë, më ka thënë UEFA, po dalim nga UEFA ne, dhe Azi pas Skënderbeu. E ke gabim nuk gjykohet kështu. Po po që përdesh që trukura kanë gjithë botë. Nuk gjykohet kështu. Atëherë. Na ndohet që kanë gjithë botë. UEFA po na vjen këtu, UEFA ty të kanë dhënë një raport 54 ndeshje. Po do të thotë gjithë botë. Kanë dhënë 54 ndeshje. Në ato 54, 4 janë në Kupat e Evropës, në Europa League dhe unë për fat mirë kam qenë 4 ndeshje. Dhe bëri një batutë Osmani pak më parë. Batutë më jo. Unë ditë kam marrë ndeshje, dhe unë e di çka u kam thënë. Jo, ka marrë ndeshje, por si e bëk mëlla, së nisha këtu dhe se kuptova. Kam qenë stadion, para ndeshjes, mas ndeshje. Nga ka përfajsuar ashtu si shduhet. Kjo ka qenë batuta i më. Vetave atjene në dhomat e shvejnë, nga ke thënë në shqinaf. Jo, në dhomat e shvejnë, ka qenë aty. Albitri u ta me juve. Dhe, që ndo, ore, si e bëk, ke qenë batuta i më, që ka i më, dhe dyta. Albitri ka masakura skuadën, pëse, kartoni ku gjithë salit, që për mua sishte, penaltia e dytë, që shdo minut, 21, ka qenë 1 metro gjysë, jashtë zonës rrepsis, me gjitha të këto janë gjërat kaluara. Thash, në 54 ndeshje, që janë në raport, janë kaluar, që janë në raport, janë kaluar. Në 54 ndeshje, pra, që janë në raport, 50 ndeshje janë të kampionatit shqiptar. Dhe më thoni, çfarë masa është morën në Shqipëri për trukimet e ndeshjeve? Nuk u morën asnjëherë masa në Shqipëri dhe ata na lan, pastaj vun një vizë të kuqe dhe tha nga ky moment, hoxha, e nisim pjesën e dytë pikërisht me pyetjen si mbaron kjo punë. Shiko, pjesa e dytë nis me ora, ne po e nisim me na duhet 20 vjet për një skuadër. 22 40. Kemi nisur në 10-2 minuta, 38 minuta dashurmiq dhe akoma s'kemi hyrë tek thelbi. Kupton ti sa më shtuar hallet zemër? E kuptoj. E mamën sa të lumturish më atëre?
Shumë të lumtur atë. Çe ka ardhur dalli, si mendon ti? Nuk e di, un di diçka domethënë, të dalim pa nga tema që të çetsohemi. Jo nga futboll. Si ndjekse rregull domethënë emisionit tuaj, kam marrë një detaj të rëndësishëm. Cili është ky detaj? Që po bëhet shumë fashionist ky Emini. Po, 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 po,